Nisam ja više Bogoje, nego Mustafa. I više nisam hrišćanin, nego musliman. I nisam ni vidar, ni celebnik, ni medikus, nego heći. I više ne idem u crkvu, nego u džamiju. Za ime Boga, Bogoje. Ništa se nemoj čuditi. Mene je u drugu veru otjerao Branković. Braća smo bili i bit ćemo vječno. S'marrim vesh as i fjallë. Në gjuhë mikut, kur s'kemi marrë vesh? Desha të them, vëllazër kemi qenë, e vëllazër do t'jemi për gjithmonë. Por, në ndau kjo Turqi e mallkuar për 500 vjetë. Por tani e mundëm, e përzum, u hakmurëm edhe ju qlirum. Edhe ju. Një fis, një gjak, një gjuhë kishim dikur. Vasa, krasa, vegasha, ishin vëllazër. Kuqi dhe Pasojeviqi u kthyn sërish në fen e të palve. Ndërsa ju mbetet, jo, pse nuk deshet, jo, por pse nuk ju lanë Turqit. Sot erdhi dita, vëllazër, që t'i lanin mëkatet dhe të ktheheni sërish në fen e të palve tuaj. Jo, këtë marrë nuk e duron as dheu. Të heqim qeleshën e bardhë. Ta shtelmojmë më kam. Ti thojmë vetës se s'jemi me shqiptarë e të pësym në gjitë e nëndë. Të bim në gjuj për ta futur kryqin. Kjo nuk të ndodhë kurrë në kurët. Ne s'kemi meritue lirin nga
Beogradi, një dash me na rep, sukur si I ka rep Miloševiqi, në Srebrenicë 260.000 qaj, edhe në Kosovë I ba rep 1.900.000 qaj, kur gjës kishë ba ma keqë.